qytetit për gatit në aspektin teorik për të fushat ndryshme jetës, kështë më thonë, jo vetëm të punës dhe të biznesit. Mirë po në kontekstin tim, për post shkollës efekt madh ka pas edhe përvoja punës që kam pas më herët. Për këtë edhe unë rikoj firje shumë trive që të punojnë sa ma shumë, edhe nëse për shemu dikon të rroga të tishte vogël, ma mirë është me pas një rrogë të vogël me punu diqka se sa me nejtë. Kjo është shumë rëndësi që mirë që ata të fitojnë përvoja. Sa ma shumë që të përvoja fitojnë, aq ma shumë fitojnë shkatësi, cilat mundet me i përdojnë në tarmen për rritjen asaj rroge, rritjen e pozitës, arritjes në fushën që ata dëshirojnë. Universiteti i Prishtinës është prietar në zhvillimin e ndërmarrësisë. Kemi filluar, unë kam filluar i pari që ta ligjëroj ndërmarrësinë dhe edhe disertacionin doktoraturës që kam pasur nga Akademia e Ndërmarrësisë. Dhe po bëm 10 vjet që ne e ligjërojmë, edhe pse ende është si lëndë zgjedhore, ndërsa në vende të tjera tashmë është lëndë obligative. Ndërmarrës mund të jetë edhe një mjek, ndërmarrës mund të jetë edhe një inxhinier atje. Ndërmarrësia duhet të jetë obligative në shkollat e mesme, sepse fëmijët duhet t'i përgatitëm që ekonomia tregu që ndryshe e quajm si ekonomi kapitaliste të njohur, por ekonomia tregu kërkon që fëmiu të përgatitet për jetë ku kemi një sistem ku unë e quaj pak janë të pasur, tjerët janë punëtor, të cilët nëse kanë pak me gjetë punë. Prandaj që nga shkolla mesme, mos flasim për fakultetet, duhet ta kenë që të gjitha lëndën ndërmarrësisë obligative, pavarësisht se kush e ligjëron. Po më rëndësi është që ligjërojnë profesorët që kanë përvojë nga ekonomia, kanë përvojë në biznesin privat ku e kanë përjetuar se çka është me fillu një ndërmarrje të re, që është me bë diçka ndryshe nga të tjerët, sepse me një fjali, ndërmarrës është ai që bën ndryshe nga të tjerët. Kaktusi që nga viti 2003 e ka programin e edukimit, trajnime profesionale në fushën e teknologjisë informacionit me komponent të fuqishme të industrisë. Praktikisht janë trajnimet e Microsoftit, Oracle, Juniper, Alcatel, Cisco, të vendorve të mdhej në fushën e teknologjisë. Nga një shtatori praktikisht i këti viti, 2016, ne do të startojme programin 2 vjeçar profesional, të shkollimit profesional. Cactus Education e ka kalu procesin akreditimit dhe licencimit. Programi do tjetë i fokusum në njohurit edhe dijen në fushën e teknologjisë informacionit, por pa tjetër që një komponent shumë e rëndësishme në atë edukim do tjetë edukimin mbi ndërmarrësin, mbi mundësit e hapjes e kompanive të reja, të krimit të produkteve dhe shërbimeve të sa ky treg apo trezjet jashtë vendit kanë nevoj. Është domosdoshme që ne të krijojmë sa më shumë parakushte edhe t'i njoftojmë studentët tonë me mundësit që ata me hapë kompani të veta, me u bashku dhe me punu bashkarisht në krijimin e këtyre produkteve. RIT Kosovo, ose ajo që njëja si Universiteti Amerikan në Kosovë, ka pas një kontribut të jashtëzakonshëm nga se ka sjell një sistem të edukimit i cili nuk ka ekzistu për para në vendit tonë, e që është AI Amerikan. Dhe sistemi edukimit Amerikan gërthen në vete një punë praktike dhe një kondicion të vazhdushëm. Ne kemi pas plan specifike të cilat kanë bojnë me krijimin e planeve strategjike, krijimin e business planit për ndonjë ide gjatë një kohë, se kemi pas përpos lëndës regull për business plane, kemi pas edhe ajo që është quajtur New Venture Development Lab, që ka qenë një aspekt laboratorik, ku në mundësi që e ke zakonisht në këto lëndë, ne kemi sjellë ndërmarrës të ndryshëm, si ata që operojnë në Kosovë, ashtu edhe ata që kanë qenë në Amerikë, që të folet me student dhe t'ju tregojnë se cilat kanë qenë sfidat në krijimin e bizneseve t'yre. Universumi njëhet si institucion ndërmarrës. Fokusi jonë është ndërmarrësia dhe inovacioni, që nga fillimi. Në vazhdën e këti misioni, na jemi mundu që sa ma shumë
aktivitetet ndërmarrësisë të zhvillojmë brenda institucionit tonë dhe t'i përfshijmë studentët tonë në këto aktivitete. Duke filluar prej lëndës së ndërmarrësisë, e cila është obligative për gjithë studentët, në mënyrë që ata të marrin bazat ndërmarrësisë, pastaj së bashku me Innovation Center Kosovo, po dhe me Jakova Innovation Center, kemi organizuar shumë aktivitete të përbashkëta. Edhe ideja jonë është që studentët tonë, tek studentët tonë të arrisim sa më shumë entuziazmin për ndërmarrësi. American School of Kosovo ka qenë një ide që ka lindë nga nevoja që ka qenë për një arsim cilësor, edhe ndërmarrësit zakonisht e kanë atë sensin e të nuhatërit se qka ka nevojë të ofrohet, qka ka nevojë të përmirësohet, edhe si rezultat do thotë ti përmbushin ato nevoja, ato kërkesa që i ka një grup i caktum, ose një shoqëri i caktum, ose një vend i caktum. Disa vite fundit ka iniciativa në për disa fakultetet e universitetit publik edhe në për universitetet private, respektivisht kolegjet, për me promovu ndërmarrësinë dhe ka edhe lëndë të ndërmarrësisë realisht, cilat ligjërohen në universitet dhe në kolegje. Realisht sa mjaftojnë ato për me promovu ndërmarrësinë edhe me i eduku studentët, unë mendoj që nuk mjaftojnë. Për posa aktivitetit arsimor do të organizohen edhe takimet me ndërmarrës, do të organizohen takimet me investitor, do të hapen pushat ku studentët mund të aplikojnë dijen e tyre, të hapin kompani të reja. Kështu që është një aktivitet kompleks, nuk përfundon vetëm me pjesën e edukimit në universitet. ECI në vazhdimësi e ka avokuar nevojën për shembull të futjes së sistemit të arsimimit dual, të dy fishë, do të thonë, ku të rinjt mund të përcaktohen qysh në vitet e hershme shkollimit mesëm se a do të mësojnë një profesion të caktuar, për shembull automekanik prej kohës, ku si pas sistemit gjerman ose austriak mund të punojnë të zëm një 3 dit në një kompani dhe 2 dit tjera të i përkushtohen mësimit klasor, ose a do të përcaktohen për shkenca shoqërore ose për shkenca natyrore e tjera tjera dhe kështu të ndërtojnë karrierën e vetë. Por ne jemi duke prodhu akademik, në veçanti ekonomist, menager, jurist e tjera tjera me diploma, cilët në tregun e punës vështire kanë me u qinë, për arsye se tregu i punës nështë nuk ka nevoj për atë shumë profilet tila. Tregu i punës ka nevoj për njerës që kanë mësu gjana praktike edhe din me zbatu ato qoftë në një kompani, qoftë si ndërmarrës individual.